Përshëndetje nga Vetë Hospital, unë jam doktor Martini. Deri më tani nuk ka asnjë studim që të konfirmojë ose të lidhë transmetimin dhe mbartjen e COVID-19 ose koronavirusit të ri nga kafshët tona shtëpiake. Kështu që ju mund të ndjeni të sigurt duke ndetur me to, duke përqafuar to. I vetmi dyshim që ishte në Hong Kong, në anë të një testi të dytë u konfirmua që qeni ishte negativ. Pra, kafshët tona janë 100% të sigurta për të ndetur afër nesh. E thëm kjo, ju kujtojmë që ju duhet të izolohen e në maksimum, të evitohen në maksimum daljet e tuaja jashtë dhe të kafshëve tuaja jashtë. E kuptoj që për njerëzit të cilët kanë një qenë është domosdoshme, minimumi 2 herë në ditë që ato dalin jashtë, por ju kujtojmë që këto dalje duhet të jenë në minimum, duhet të evitohen komplet takimi me kafshë dhe me qenë të tjerë. Faleminderit.